Sot çrregullimet neurozhvillimore dhe autizmi sa vijnë dhe po shtohen në radhën e fëmijëve shqiptar. Ekzistojnë shumë qendra të cilat ofrojnë shërbime në lidhje me autizmin dhe çrregullimet neurozhvillimore, por janë shumë të pakta ato të cilat ndjekin një protokoll strikt edhe në aspektin e ushqimit për këta fëmijë. Për të realizuar një protokoll strikt dhe për të patur një lehtësim të çrregullimeve neurozhvillimore, të kemi disa hapa. Në momentin e paraqitjes së prindërve në qendrat për autizmin, duhet domosdoshmërisht që prindit të japin informacione shumë të sakta për fëmijën e tyre. Së dyti, duhet të kemi raporte të qarta në lidhje me testet funksionale për mineralet, metalet toksike, aminoacidet, enzimat tretëse apo dhe vitaminat, të cilët kanë një rol kyç në zhvillimin e fëmijëve. Së treti, duhet domosdoshmërisht që të kemi një interpretim të qartë nga specialist në lidhje me metalet toksike. Tashmë një e qarë që metalet toksike ka një efekt kryesor në autizëm. Në Shqipëri ekzistojnë vetëm tre vende në të cilat mund t'i kryeni dhe mund të merrni interpretime të sakta nga specialist. Përveç kësaj, detyrohemi që të bëjmë patjetër një vlerësim në ekip nga psikolog klinik, psikolog edukim dhe zhvillimi, logoped, psikiatër, pediatër si dhe fizioterapist, por edhe mësues të cilët luajnë rolin kyç në zhvillimin e fëmijëve. Përveç kësaj, mututje vijohet me terapinë për fëmijët në qendra të specializuara. Në momentin kur vijojmë me terapi, do duhet domosdoshmërisht që të kemi gjithashtu një regjim ushqimor shumë strikt ndjekur nga prindrit në shtëpi. Testet të cilat kryejnë matjen e mineraleve, vitaminave, toksinave, metaleve toksike, aminoacideve dhe enzimave tretëse, gjithashtu ndihmojnë në lehtësimin e simptomave për çrregullimin neurozhvillimor, hiperaktivitetin, ADHD, autizmin, si dhe sjelljet normale të fëmijëve, të cilët ne do duam që të kemi më shumë përqendrim.